Revolta nuk ka të bëjë me Berishën, ka të bëjë me Ramën. Pra njerëzit dalin në revolt kundër Ramës, kundër Ramës dhe zakonisht janë pa planifikuara dhe kanë ndodhur në fakt revoltat dhe kur kanë dalë kanë qenë mërzitur vetëm me Ramën, po me gjithë klasën politike etj etj. Protesta është përgjithësi organizuar, meeting. Organizohet, ka podium, ka datë, ka planifikim. Për saktësi, Berisha thot revolucion. Nuk ka diçka thot. Revolta Berisha, nuk është tek protesta e thjeshtë. Revolta nuk është e planifikuar. Tani, a ka ndonjë gjë të keqe që bën? Unë mendoj që jo. Bën shumë mirë që organizon, sepse tregon forcën, mobilizon strukturat për zgjedhjet, tregon se sa njerëz ka, ata njerëz në një farë mënyrë energjizohen, do të thënë krijojnë këtë esencën e emocionit pozitiv, përgatiten për fushat. Kjo është në rregull. Problemi që kam unë këtu është përdorja e protestës për ta ndarë shoqërinë dhe me mentalitetin o me ne o me ata. Pra, protesta është këtu, që do thot, çdo njëri që është protestë është me Ramën. Po. Po kupton? Dhe këtu është problemi. Pra, këtu është ndarja e shoqërisë në bar dhe zi. Pra, e vendos një njeri thot, për shembull nesër themun protesta nis mësture, kush nuk vjen është shëmbëtori i Ramës është etj. Më kupton? Pra, praktikisht çdo nuk e ka thënë këtë gjë. Kush nuk e tha? Edhe shoqërisë gjithmonë. Po edhe artikulimin që po bëhet. Edhe korrika thanë, ndiqe me vëmendje, u tha atëherë, u tha atëherë. E kam thënë korrik. Nëse thotë jemi dakord, atëherë nuk duhet të thënë. Bijem dakord që nuk duhet të thënë. Pra, njerëzit protestojnë në forma të ndryshme, nuk bien dakord me qeverinë në forma të ndryshme, nganjëherë nuk janë dakord as me qeverinë, as me partitë opozitare, pra duhet pranuar polariteti i shoqërisë. Duhet pranuar një shoqëri plurale. Më kupton, sepse në 90-të ne rrëzuam diktaturën, pra një diktaturë moniste, me synimin që këtu do vendosim pluralizmin politik. Që do thot, mund të qëlloj që mos jesh as me Ramën, pa as me Berishën. Më kupton, pra, dhe unë këtë kam, i vetëm gjëja që mua më shqetson këtu, është polarizimi gjës, dhe ideja është, ai që është protest, është atë detar, kush nuk shkon, mas kia është...